Kapet një telefon në ambjente të brendshme të burgut të Drenovës. Burimet e siguruara thanë se telefoni është kapur në sektorin e paraburgimit të këti institucioni gjatë një kontroli të ushtruar nga drejtoria e burgut të Drenovës në bashkëpunim me sektorin e policisë, të cilët pasi kanë marrë informacionin kanë ushtruar kontrol në dy prej dhomave të dyshuara. Gjatë këti kontroli të paraburgosurit FA rreth të 30-tave i është gjetur një telefon i markës iPhone. Pas konstatimit të telefonit, i paraburgosuri është izoluar, ndërkohë që çështja i ka kaluar për shqyrtim prokurorisë së Korçës, por edhe shërbimin të kontrollit të brendshëm për hetime të mëtejshme, për të mësuar rrethanat e futjes së telefonit në ambientet e paraburgimit. Vetëm pak ditë më parë, nga ana e kësaj drejtorie është gjetur një sasi lënde narkotike në njërin prej familjarëve të një të shoqëruarit në dhomat e paraburgimit.